Përshëndetje fëmijë. Sot do të mësojmë për numrat. Pra, numrat janë 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tani do shkojmë te mbledhja e numrave. Një banane plus një banane bën 2 banane. 2 molla plus 2 molla bën 4 molla. 4 qarshi plus 4 qarshi bën 8 qarshi. Tani do të mësojmë për zbritjen e numrave. 3 gjirafa minus 2 gjirafa bën 1 gjiraf. 5 mace minus 2 mace bën 3 mace. Pra fëmijë, kaq kishim për sot. Mirë poshim, ju lumë të gjithëve.